Kemi ardhur me Astridin te kompleksi ASL, që është pranë QSUT-s, sepse unë po mendoj të blej një apartament dhe zakonisht kur kemi vendimet të vështira për të marrë, na duhet një opinion kritik, na duhet dikush që na japë një mendje të dytë. Për fat të mirë, unë mund ta marr nga një ekspert të mendje të dytë, kështu që së bashku me Astridin do shkojmë të shikojmë një apartament që po mendoj ta marr dhe po mendoj ta marr realisht, nuk e kemi stajuar si skem. Dhe Astrid do më thoj çfarë të mirash ka, ndonjë të mirë që mendon ai, përpara se unë të marr vendimin e madh. Çdo njeri që do me blesh shtëpi do të këshillohet diku dhe unë sugjeroj që të këshillohet te specialistët, okay. Te agjentët imobiliarë. Te ato që keni besim te real deal-i do ishte më mirë. Dhe thjesht sepse agentët janë gjithmonë në treg dhe kanë informacion shumë të azhurdhëm nga tregu, për të ndihmuar klientët që të bëjnë zgjedhjen e duhur, marrin ato që të gjejnë, ato që kërkon klienti, që përshtatet me klientin dhe çmimin sigurisht e tjerë. Edhe për të dhënë sigurinë e zgjedhjes, pra ekspertin siç okay. Theti. Ky është ky kompleksi këtu ndodhet afër spitaleve Nën Terezia, pra është zona ndërmjet spitaleve dhe Oxhakut që është më lart. Oxhakut ose Porcelanit. Okay. Kjo zona këtu, le të themi është qendër Tiranës, flasim është mund mes Tiranës si zonë. Është zonë e qetë sepse nuk ka rrugë. Mua më duket pak larg se unë jam mësuar te komuna e Parisit. Po. Ajo është te minuset, tash një pronë 100% nuk gjehet ajo që do. Vetëm okay. Do marrësh do ta ndërtosh okay. Vetë. Tu shiqe shtëpinë për këtu se do të ndërtoj një shtëpi vetë. Dhe kam pak si rezervë. Dhe është kompleks, është kompleks. Komplekse gjithmonë ofrojnë facilitete, ofrojnë hapësira të përbashkëta për fëmijët, ofrojnë shërbime, pra gjithçka e ke poshtë, nuk ke nevojë të lëvizësh etj etj. Pra në momentin që ti shkon në shtëpi, fut makinën në parking dhe rrin në shtëpi, sepse shtëpia duhet shkosh të pushosh. Kto ti garanton komplekse dhe ky kompleks ti garanton, është kompleks modern. Okay. Po ndërtohet tani, është i ri, është bëri me gjithë parametrat kundra, pra të sigurisë, kundra tërmetit e tjere, tjere është i testum, sepse po ndërtohet. Okay. Një nga kriteret kryesore që është i ri, dhe njeriu do të blejë një gjë të re, mendoj që e ke të rëndësishme. E vërtet. Mund të zgjedhësh kur është i ri, sepse ke disa, ke mundësi zgjedhje te organizimi, planimetria e apartamentit, kati, orientimi etj etj. Janë gjëra të rëndësishme këto se s'do blesh shtëpi për ditë. Normal. Ky sheshi për shkakun më pëlqen se te pallati ku jetoj më mungon një shesh kur dalin fëmijët të luajnë. Po. Ka një farë hapësirë, nuk është aq i madh sa do doja unë, po është diçka. Megjithatë punoj se po do bëhet sheshi aty aty përpara. Do bëhet sheshi. Do bëhet një lulish. Unë kam kalu këtë rrugtim sepse kam bler edhe unë ndërtim vet dhe sot kur kam marr jetë gjallëri është totalisht tjetër gjë, duke sikur ka qenë ashtu, por një tjetër që do të blej aty e vlerëson. Se ti mësohesh, se je aty dhe mësohesh. E vërtet. Po, janë sa gjëra që i ke, nuk i ke, nuk e di se ekzistojnë nga i herë. So, okej, okay, këtu e kam shpinu, mes të rrugës, kalamajt s'kan ku dalin të lozin, edhe kështu është. Fillon e pranuar realitetin si që kam pranuar edhe unë. Unë kam pranuar realitetin po. E që është. Deri sa vjen një moment tua dua më mirë, dhe këtu po shoh për më mirë për ato që të ti, pra kompleks, cilësi ndërtimi, shërbim, parkingu. Parkingu. Atje ku jetoj duhet të parkoj në një palat më tej, palati ku jetoj unë nuk ka parking. Që më bezdis, bje fjala duhet dalë të eci, të hy. Jo se është një problem i madh, po mirë është me pas parkingu. Ke mundësi dhe me pas parkingu poshtë. Pra. Ky komplekse ka poshtë, do më thënë, ti zbret, po. Hypën ashenësor, zbret e nga makina, hypën ashenësor, shkon dhe shkon në shpi. Shkon në shpi. Shkon në shpi. Luks, po është mirë kur e ke. Je me fëmijë, me karrocë, me spezën, do më ke bë pazarin, do më çu të shtëpi. Janë sa gjëra elementare, po të rëndësishme. Po pse mos t'jen, duhet i ketë një shtëpi. Tani apartamenti që po shoh unë është në katin e 9 banim plus dy komerciale, do të thotë kati 11. Kështu që ne do bëjm pak ecje sa ashensor të kemi. Është okay. Edhe atje lart po shikojmë pak apartamentin, analizojmë edhe kompleksin, ndoshta se kemi edhe po, kemi edhe pamje, kemi edhe pamje. Do jetë edhe bukur atje pamja, kështu që mua më duket bukur, po më duhet mendimi ytë. Është patjetër. Okej, okay, unë gjitëm në katin e 9 ku ndodhet apartamenti që do prezantojmë, do shohim sot, apartamenti që intereson Armandit. Dhe të shohim nëse kemi gjetë atë që ti kërkoje. Okej, okay, do ta shohim. Unë me thënë drejtën jam pak skeptik se kam vendim të madh për të marr. Astridi ka marrë përsipër me ma prezantu edhe jo me mbush mendje, por në sensin me më thënë që është zgjedhje dur. Unë do ngre ato pikë pyetjet e mia që besoj kujdo që ka për të blerë një apartament, do t'i blejnë dhe së bashku pastaj do shikojmë që është zgjedhje dur apo jo. Okej, okay, do të bëjmë një prezantim të apartamentit, pastaj do ndalojmë dhe do shohim çfarë
Çfarë të pëlqeu, çfarë nuk pëlqeu. Okej. Okej, hajde. Okej, fillojmë me prezantimin. Arman, kjo është hyrja. Ktu kemi derën e jashtme, pra derën e blinduar. Kjo ofrohet nga firma, po ta shohësh është shumë cilësore. Mirë duket. Është blinduar është me dy me masa sigurie e tjera, është perfekte. Okay. Kemi këtë pjesën këtu ku vendoset lavatriçja. Kjo është më shumë për bashortin se për ty, se ti zgjidh ku lahen rrobat apo i lavet rrobat. Kjo është pjesa e besoj do ta vlerësoj bashorta këtë pjesën e lavatriçës që është jashtë. Pra nuk zë vend banjo, nuk zë vend nëpër dhoma fare as korridor. Është kjo pjesa e korridorit këtu, këtu është është pak rrëmujse po punohet, është goxha e gjerë, është diku ke 1 metër e gjysë e gjerë që mund vendoset edhe një le të themi një dollap për këpucët. Portmandosë. Është e gjatë, është rreth 4 metra kjo. Mund vendosesh sepse këpucët janë bërë faktor sot në jetën e përditshme dhe duhet vend, duhet hapësirë. Okay. Këtu e kemi të ndarë, kemi pjesën e natës, le të themi këtej, që janë dy dhoma gjumi, kjo është apartament 3 plus 1, ashtu si që duhet ty, po. Sepse një 2 plus 1 banon, po. Dhe këtë ashtë të zmadhosh me një dhomë. Kemi pjesën e natës këtu dhe këtej kemi pjesën e ditës në ndënjës. Po të filloj të prezentojmë dhomat e gjumit, këtu është dhoma gjumit e fëmijëve, kjo këtu, dhe okay. Po të shohësh është e bollshme. Gjithmonë dhomat duken tjetër duken dhe tjetër kur mobilojmë pastaj tregon një ide tjetër, por ne mendoj që rri brenda kësaj është rreth 4 metra me 3 e gjerë kjo. Ka dhe këtë vetratën këtu. Ka një element sigurie që është personale, ndoshta më pëlqen më shumë mua se me fëmijë të vegjël është deri këtu nuk hapet. Okej. Okay. Pra rri i qetë prindi dhe hapet vetëm këtu sipër. Orientimi kësaj është lindje. Si orientim, kështu që në para dite në mëngjes bie dielli. Kjo është dhoma, apartamenti është i pajisë me sistem chiller, linjën për sistem chiller. Çdo gjë është moderne, është izolimi me apartamentet e tjera që është shumë i rëndësishëm, është kajt izolim akustik. Pra i kam vendosë dy mure dhe leshën e xhamit mes që mos dëgjohen zhurmat, shumë rëndësishme. Kemi një tualet, këtu është tualeti kryesor, pra është me inkaso. Hidrosanitarit i ke inkaso pra, i ke të ngritura, nuk prekin në tokë, ke pjesën e dushit aty, gjithsesi mund ndryshosh këtu, e ke ndorë ndryshosh, avantazhi i blerjes të moment është që ti mund ndryshosh. Ta shikë më para, ajo për shumë në çdo shtëpi, kanë i munges të vogël. Mangësia që vura ore këtu, është që këtu do vi tualeti, dhe dushi idealisht duhet ishte këtu që unë të vija një xham, të lajë, mos duhet pjesën e tjetër shtëpis me të tualetit me ujë, por në fakt dushi ishte këtu. Pra nëse unë vën një xham deri këtu, pastaj unë do kisha vurë, do kisha vëru një gjë tjetër, ti e ke me dritare banjo. Po. Është e vështirë gjesh banjo me dritare sot në Tiranë, me ajrim dhe ti mund të vendosësh, po them dhe vask. Pra këtu janë momente që ti mund të ndryshosh. E sigur që mund ndryshosh, sepse momenti që e ke bletë kam pas mbaru që do ta blesh ti ose po e shikon për të bler, kam mbaru instalimet. Mm. Nuk është se ke ndërhyrë përpara që nuk kishin bërë instalimet dhe ti bësh okay, konfigurimin. Pra mund të ndryshosh akoma sepse po ndërtohet akoma, pra ka punim akoma në pallat. Jen kohë për të bërë ca ndërhyrje të vogla, jo shumë strukturale. Pra ne kam marrë një arkitekt, me thënë drejtën. Po. Të bëj ti bëj punën. Duhet profesionistit të sugjeroj. Këtu ke dhomën e gjumit, kryesore. Okej. Okay. Pra, është ka tualetin brenda, që është ngjashëm me tualetin tjetër, gjithmonë është me dritare dhe ky. Shumë e rëndësishme dhe kjo, se ajër kemi nevojë për ajër. Është hapësira është e bollshme ku vendoset krevati, vendoset rafti, dollapi rrobave vendoset këtu, ka goxha hapësirë rreth 4 metra gjysmë. Madhe mjaftueshëm. Tualeti brenda ka dhe një balkon, të vetin, orientimi është lindje dhe jug, diell sa të dush ti. Orientimin e ka të mirë, ka dritë, balkoni është mirë të jetë një balkon i vogël, e vetmja gjë që nuk më pëlqen te kjo dhomë, por që nuk është deal breaker, që thonë, është pak e vogël, pra si dhomë bashkëshortore unë do e doja pak më të madhe, jo shumë më të madhe. Është okay brenda parametrave të imponë, do e doja pak më të madhe. Aty varet edhe nga sipërfaqja dhe nga mundësit që e metrave që ti ke. Ato llapi aty, është okay, optimale, po unë do e doja, po di unë, 3-4 metra më të madhe. Dhe unë do e doja i Ferrari, s'kam lek me blej. Okay, këtu pa në dhomën e gjumit matrimoniale, dalim te nga zona e ditës. Okay. Më pëlqen ky koncept i ndarjes ditë-natë kështu.
Shumë okay. Është okay. Pra, te vim flem, tu kemi edhe një hapësirë që është shumë e rehatshme dhe kjo ku mund vendoset shtëpia ka shumë gjëra. Xhaketat, më ngjesh. Gjithçka. Oh. E ke pas ke menduar për xhaketat. Ka menduar se e vuaj atë për xhaketa. Dhe ka shumë xhaketa. Dhe këtej kemi pjesën tjetër. Do të shohim, kemi një dhomë gjumi tjetër këtu. Okej. Okay. E cila mund përdoret si dhomë e një nga fëmijëve, mund përdoret si dhomë miq. Kemi gjithë. Është pak më e madhe nga tjetra. Po. Kjo është më e madhe se sipërfaqe, po ta shohësh orientimin e ka nga jugu. Drit ka, për drit nuk vuki, vetratat i ka shumë mdhaja kësi ndërtim. Pra pik në fort, kjo ndërtim ka vetrata. Njerëzit ka nevoj për drit. Dhe... A, s'fole për lartësin, edhe lartësia është goxha. Po ta shofish është mbi standardet që përdorin zakonisht. Pra nuk është 2.80, 2.70 sa përdorin zakonisht. Është, mendoj që është diku ke 2.90 kjo, 2.85. Me sa ta inxinjeri, duhet pjetë 2.85, 2.85. Po se shof kubatur dhe kubatura është rëndësishme në shpi dhe lartësia. Të mund të organizosh si dush, pastaj, si pas nevojës. Por edhe dhom miq, sepse kjo nuk është edhe te pjesa e ke, mund të përdori edhe dhom miq, edhe dhom fëmije, si dush, se nuk është te pjesa e natës. Okay. Dalim nga këtu, kemi edhe këtë koridorin që ka goxha hapsirë, është diku ke 1.50 m i gjërë. Po. Oh. Dhe dalim te pika më e fortë e këti apartamenti. Unë kam menduar që shtëpia s'duhet të ketë korridore, duhet të jenë gjithë dhoma sallon, edhe tek shtëpia ku jam e vuaja këtë, do të thënë vetëm dhoma në qendër të shpëndarshë dhoma sallon, nuk duhet ashtu, duhet të ketë korridor shtëpia. Duhet të ketë korridor që të ndajnë ambientet. Dhe unë e kam pas këtë ide, por duke pas shtëpia se ne kemi vite që bëjmë të punë, kthehesh prapë aty që duhet ndarja e ambienteve dhe ndarja e ambienteve ditës me të natës është shumë e lezeshme, shumë tërheqëse, pra, është shumë e rëndësishme. Ky është sallon me pjesa e sallonit me shumë dritë, më pëlqen drita, po si thash pak më parë, do e kisha preferuar pak më të madh, se nga që ka dhe gatimi brenda edhe ndaj, do e doja unë pak më të madh. Pra. Nëse si është hyn ato parametra që jam dakord, po ki parasysh edhe kur të vendosësh mobiljet, unë në varet si e ke edhe stilin e arredimit brenda, po të bësh një arredim modern dhe minimal. Po, i krijo dhe më shumë idenë si hapsirë dhe le hapsirë. Po. Pra se shtëpia ne, kur është e re, nuk është shumë e ngarkume, po gjatë viteve ngarkohet shumë. Dhe pas mundësit që mos të ngarkosh shumë ambientin, arredim minimal dhe modern. Pra, për këtë arsye do marrë dhe arkitekt dhe në fakt do bëjmë dhe në një video më vonë me arkitektin kur e arredon këtë shtëpi, sepse mendoj që në përgjithësinë e shqiptarët nuk paguajnë për shërbimin, duam t'i bëjmë gjitha gjëra vetë, përfshi dhe agjentin imobiliar. Po. Dhe unë pikërisht e besoj tek eksperti do marrë një arkitekt, pra fare mirë unë shkoj dhe i blej ato mobiljet vetë, po do marrë një arkitekt sepse mendoj që ai di të ruaj raportet, harmoninë, di ta mbaj lehtë mobilimin, mos të marrë nga ato mobiljet. Distancat, sepse bën për ditët punë, rrën distancat për dormetrit. Dhe ato që ti ke, pra, se arkitekti normalisht do të bëja arredimin në bazë të gustëve të tuja, pa. Por ti përkthen në realitet, sepse ti mund kesh një ide, po, e zem, po të vendos një divan shumë të madhë, del jashtë realitetit të tu. Atë ka bimë të shtëpia ku jam tani. I ne i porositëm divanet, kur i futëm brenda në shtëpi, shumë të madhë. Edhe mu është unë ka dalë. Sikur kisha një lopë të madhe në shtëpi. Aty se, për qa për 30 cm, se po të kesh një 30 cm, me zi kaloj mes divanëve, se është ajo krau është i gjerë, shumë pa. Me zi kaloj mes divanëve. Është ka profesionist për këtë punë, por bazat si apartamenti ka shumë të mira, se siç po thonim ka shumë dritë, orientimi është lindje, si apartamenti ke lindje jug perëndim, orientimi është fantastik. I kësaj, bile ke tepër dritë, kam frikë, do të arsosh me perde, ka dhe grila, po të shohim kemi dritare tu janë me grila dhe janë dhe me... e me rjetë për mushkonjat, pra është po. Një pajis. Ka sistem kapot nga jashtë, pra për termoizolimin. Ajo që më goditi, ne kemë diskutuar dhe qëmi në kësaj shtëpie diku tek 830 euro për metër katror, firma ASL ka raport shumë të mirë cilësi çmim. Do më thënë, biseda që po bënim që çmimet në Tirani arritur shumë, kanë kaluar mbi 1000 euro dhe me 830 euro në zonu ku jemi këtu, afër që SUT-së është çmimi mirë. Unë besoj që është çmimi mirë, se për veten time kam për ta marrë pronën me çmim të mirë. Do doja ca elemente të tjerë të cilësisë, po për atë çmim nuk kanë kohë dot. Se di çfarë elemente të tjerë, kjo është modernë.
Po ndërtimi i fundit i 2020-s. Është i mirë, për shembull, çfarë mund të ketë më shumë? Kapotën unë e pëlqej se është termoizolim i mirë, po do doja dy shtresa me tulla dhe izolim po, okay. Ose fasadë vendilu. Okej, okay, po mendoj që funksionet ka një lloj si ajo. Po e ke për çështje gusto? Ndoshta fasadë e vendiluar në anë estetike është më mirë, po dhe ajros shpinë. Estetikisht se ka është e veshur me pllaka. Është e veshur, është më estetik. Por që ndërsa ajo me dobjo tull sigurisht që ka izolim të mirë. Por siç thash, nuk kanë kohë dot brenda atij çmimi tani nuk mund të kërkoj. Unë them që me çmimin 830 euro është le të themi okazion se kjo ndodhet vendodhja e kësaj është qendër Tiranës. Është shumë afër qendrës. Është afër qendrës. Është afër qendrës, pra është rruga Bardhyl aty, që është unaza e vogël e Tiranës. Ne jemi ngjitur me unazën e vogël. Çmimet në Tiranë kanë shku 1200 euro metri katror si rregull. Kështu i kemi në zonat gjashtë me këtë, por kompania ka ofruar këtë çmim. Për zonën çfarë mendon se unë nga që kam jetuar te kodra e diellit në komunën e Parisit shumë vite, më duket pak si zona huaj. Zona jote bëhet në momentin që jeton aty. Dhe normalisht kurse njev zonën ty duket shtëpia jote duket atje tash në komunë, nuk duket tu, por mësohesh. Ne kemi lëvizje në shtëpi. Do të zhvillohet me kohë. Pak si e pa zhvilluar si zonë. Të duket si e pa zhvilluar. Tu do ndërtohen komplekse të tjera, këtu po ndërtohen, shiko vetëm kjo pjesa këtu është një gjysë qyteti, kjo që po bëhet këtu. Aksesin e ka shumë të mirë, pra se mund dalësh edhe ndaj. Ka rrugë dalje nga disa nga të gjitha anët. Besoj që kualitet, pra binomi kualitet çmim këtu është i mirë. Ke po merr diçka të mirë sepse me këtë çmim nuk ka më. Në Tiranë blemë 800-850 euro metri katror, ja vlen deri në 900 euro metri katror. Pastaj kalojnë në tjera nivele dhe pastaj duhet mendohesh shumë mirë. Kjo është shtëpi që ti po e blen sepse do zgjerohesh me i dhomë, se ti je me shtëpi. Po, kam 2 plus 1. Po, do marrësh 3 plus 1. Po, është dhe ndërtimi i ri, ka facilitete që ke parkingun, ka 2 kate parking poshtë. Do jetë plot shërbime rreth, mi do dalin do rrinë, komuniteti pastaj që do jetë i far niveli, edhe njerëzit që do blenë këtu, se nuk është... Apo turistet kam dëgjuar që kam blerë shumë doktorat. Oke, ke spitalin atë. Nuk do vuaj për doktor. Nuk do vush për doktor. Se të kasko, zhështë të kërë trokasë, zhështë të kërë. Po mirë, po unë e shofë në këndë vështrim tjetër, shofë edhe të shtresa e njerëzve që jetonë. Po, shumë rëndësishme. Sepse duhet kënë paka shumë një nivel njëjtë se fëmijët do dalin do lozin me fëmijët e tjerë, e tjerë. E vërtet, ti e pa të hapësirën e përbashkët aty poshtë që ka gojë hapësirë dhe është rrallë me pa në Tiranë. Unë se di si kanë qutë dëmë gjitha të tokë aty për ndërtim dhe duket e habisme, por me normat e reja të leve ndërtimit me sa duket ja kanë imponu ndërtusit. Besoj që pa, dhe i kanë ndërtuar pak të lafa, që është qendër qytetit, marim hartën dhe e shofim bashkë që është qendër qytetit. Unë se di ku ti thu qendër ti. Unë qendër i them... Komuna nuk është qendër. Jo, s'ka lidhje. Nga qendra kjo është më afër se sa komuna, po unë isha mësuar aty. Edhe unë jam mësuar një zonë tjetër qytetit, po mësohet njeriu, se ne s'kemi lindë këtu, kemi lindë qytet tjetër. Është bërë shtëpia jonë këtu. Ke dhe facilitetin që punon bashkëshortja këtu. Edhe që punon grua këtu afër, po për mua është pamja, pra që unë kam pamje, po themi çerekun e Tiranës, nuk po them gjysmën e Tiranës, dhe plani që kam e veten time, që ta hap të vetratën këtu, të nxjerrë tavolinë, të ftoj atë 2000 të mi që pin verë ose whisky çapin. Natën apo ditën? Po ditën, natën. Se di, jam kurioz, natën do jetë bukur dhe natën këtu pamja. Natën duhet të jetë bukur se ke hapësir, pra drita dhe kjo pamja më trigeruan mua. Gruaja pastaj se çfarë pasa gjëra tjera, nuk e di se çfarë shikojnë. Sa përqind po ta ndum 1 deri në 10. Sa ti përmbush kërkesat kjo apartament? 9. Nën. S'është 10 nga 10, pra se 10 është tjetër. Nën, çeke, 9, hajde firmosim kontratën e kaparit. Okej. Çfarë thu? E kur thua kapar dalë të ndalojmë. Nën, çfarë pretendon? 10-ën se gjeton. Dhe sikur ti ishe 10 do e thoje. Nuk e thot njeri u 10. Është 9 nga 10, ose 8.5, po është tek 9. Unë them që gjysë note do e arrisësh me ndryshime që të bësh vetë, brënda. Edhe jo. Do bësh si pas shies arredimin, me arkitektin. Edhe jo. Për nevojat që do kesh ti për stilin e jetesi që ke në apartament, gjërat do të kesh ku t'i gjënë, garderobën këtu, ose lavatrisë një vend tjetër, mund të ndrosh. Do vesh vaskën, do vesh dushin, e tjere, dhe do janë ngresh pak atë
Po. Edhe diçka tjetër, unë mendoj që është dhe investim kjo pra. Se nëse kësaj do t'i rritë çmimi... Pa ma mbushje në mendje pëse... Jo, do t'a mbushje në mendje. Është matematikisht e sigur që gjdo pronë që blehet, ore blehe ku t'dusht, jo në Tiranë, blehe në Kinë, gjdo pronë që blehet në ndërtim, blehet me një çmim X, dhe kur mbarohet që bëhet e banushme, ka një çmim tjetër. Që u e kam që këtu po t'a japun garanci me shkrim. Dakor, që këshko kush është qështje, shumica apartamenteve që shite në Tiranë janë mobiluara. Po. Dhe askush nuk je vler mobilimi, da? Të gjithë në themi e mobiloj vetë si të duha. Unë këtu do 15-20.000 euro që ta mobilosh, jemi dakor? Po. Pra i bje diku tek 150 euro për metrë katror mobilimi. Nëse unë e shes në afat shkurtër, nuk dalë me fitim. Në afat gjatë, ndoshta. Pra, pas 5 vjetë. Nuk ka lidhe. Ti do të shfrytëzosh 5 vjetë dhe ajo vlera e mobileve ty do shkoj zero. Afër zero. Ok, pas 5 vjetë është po. Në bilanç. Po të bëj shembullin e klubeve të futbollit, e marrë një lojtar 100 milion euro e blejnë sot, dhe në bazë të viteve ati ullet vlera, se amortizohet vlera sepse ka shfrytëzu një vit. Dhe normalisht në fund 4 vjetëve kur ka marru kontratën nuk ka më 100 milion euro sepse ka shfrytëzu. Dhe ti mobilimin do të shfrytëzosh, në varet qa cilësia do të bësh, në varet cilësia stritet dhe vlera e investimit brënda. E di qëfar i thash arkitektit tim? Ndoshta duhet dalim pak më këtej se ka pak zhurëm nga betonieri, ja? I thash që më thash qëfar mobilimi do të bësh? Të bukur, shumë të bukur apo ekselent? I thash, ti i thash më shiko mua, shiko shpinë që kam bleru dhe bëhe mobilimi. Pra, edhe kjo është këshillë për ata që në ndjekin. Mobilimi duhet bërë në raport me statusin që ti, me shpinë, me gjithë qka. Dhe unë do bëjë një mobilim të mirë, nuk kam për të edhur se kanë nga ta që jetin 50.000 euro brenda, në mobilim, shkojnë të shesin pas një apo dy viteve, nuk ja kanë marrë vlerën ati mobilimi, duan të shesin në mobilimi, rrinë në shpime të larda dhe nuk e shesin. Rrinë në shpime të larda dhe nuk e shesin. Dhe unë s'kam për të bërë atë gëtit. Nuk kam për të hedur 50 njërë këtu, lere që si kam. Po unë mendoj që njerëzit duhet, edhe në zjedhe në pronës duhet shofin statusin ku janë, mundësit. Pra se lidhe gjithë gjë dhe me pronën, vetë vete. Se po t'ishte, le të themi kjo është me një çmim mesatar, normal. Jo, se ka dhe prona që kushtojnë më shtrejt dhe në fakt vlejnë dhe më shtrejt. Ato prona mund të meritojnë dhe një arredim tjetër. Po, më shtrejt do arredim tjetër. Ishtë e një vilde për komplekset. Do tjetër arredim. Do tjetër. Pra, kjo është ajo pjesa e statusit ku ndodhesh. E mundësis e dëshirës e nevojës e tjere tjere. Pra, se njëri ju vendos vetë. Vendos vetë për këto... Rëndaj thajmë unë, përsa i përket brënda apartamentit vendos. Fasadën nuk e ndryshon dot, pjesën tjetër mund të ndryshosh. E vërtet. Mendoj edhe unë që është ti përbush shumë nga kriteret që ti kërkon kjo apartament. Ndo është ta një nga pikat më të forta ka qenë vendodhja? Edhe. Nuk më përqenë të pranojë. Pos. Dhe... Dhe vlera gjenit imobiliar, se du të kuptoj ku e ke nevojën më të forë, apo jo? Po, pra i përmbledh të gjitha ato nevojat e mija. Them që jemi në parametra, jemi në parametra. Edhe shkëm të ambyllim i ka parë se mund t'ja shes një tjetër i ndërtusi dhe pasaj do ngelis dhe pa këta. Okej. Që du të me vendos ka i herë. Me vendos, du të me herë hapë. Ne kemi nisu një seri me video ku do bëjmë vlerësi pronash, me qëllim që të ndihmojmë këto që ka për të bler, apo për të qitur një apartament në Tiranë, të di sa t'ja veri çmimin kur ka për të qitur, apo të di sa ta blej kur ka për të bler. Ndaj juftojmë që të na ndiqni në YouTube, Facebook, Instagram, bëni like faqes ndërkohë që shikoni këtë video gjithmonë nëse ju pëlqen. Me qëllim që të merrni vlerë, do informojmë këto publikun për të marrë vendimin e durë. Blerja apo shitja shtëpisë është vendim i madh dhe shpresojmë që sadopak të ndihmojmë njerëzit për të marrë këtë vendim. Mund nga kontaktojnë në numërën e telefonit për një këshil pa impenjime. Po. Pra falas, nuk është problem fare, pas taj vendosin. Me knajsi ju shërbem numërën e telefonit. Me knajsi numërën e telefonit 067-23-2297 dhe ne jemi në shërbimin tuaj për një konsulencë falas apo për të konsideruar një nga 1000 apartamentet që ne kemi në databazë dhe qindrat e tjerë që i shtojnë databazës për në shdo bu. Ju falenderit, që i vini ke video tjetër. Shqemi në video tjetër.